Shiko, në momentin që ju thoni pamin atimin e këforit dhe Euleksit, duket sikur të gjitha kanë të qartë se çfarë do Euleksi, çfarë do këfori, rolin e tyre, rëndësinë që kanë, të gjithë dinë se çfarë do Amerika, të gjithë dinë çfarë do Bashkimi Evropian, por në fund të ditës asnjëri nuk bën hapa pas, as Vučić as Kurti. Kështu që unë nuk arrita kuptoj rolin që kanë ndërkombëtarët dhe sa i dëgjojnë këta dy palë ndërkombëtarët, a i dëgjojnë ndërkombëtarët Kosova dhe Serbia? Me përjashtim të Albin Kurtit, që të gjithë e din do thotë se çfarë dëshirojnë ndërkombëtarët. Në qoftë se Aleksandar Vučić ka parapërgatitur terenin për ta ndarë verimin e Kosovës, verimi i Kosovës do të ndahet. Në qoftë se Vučić me diplomacinë e tij të atyre nuseve të sjellshme ka bindur diplomacinë amerikane, edhe atë evropiane. Kujt i referohesh, nuset e sjellshme? Vučićit. Okay. E ke posë si duket, tamam si ato nuset kur martohen natën e parë. Është shumë i sjellshëm, i butë, atë fashizmin e tij të brendshëm, urrëtitjen e tij nuk e tregon asnjëherë as përmes mimikës. Dhe në rast se ky ka bindur diplomacinë perëndimore, edhe atë amerikane, që për të shu konflikti qindra vjeqar në mes të Kosovës dhe Serbis, duhet t'i jepet veriu, që është një kërkes maksimale e Vučićit, prej kërkesës për asociacionin e komunave serbe, deri tek autonomia. Ma lejo të bëj një ndëryrje, nëse të kuptova, Kosovës, dhe më korrigjon nëse e kam gabim, që ta sqarojmë. Ti mendon që me shtirjen që është duke bërë Vučić, po bën që ndërkombëtarët të besojnë deri diku që faji është në kahun tjetër dhe viktima është në kahun tjetër. Më thuaj nëse e kuptova qartë apo? Shiko, kemi ardhur në një situatë ku është tërësisht e pavlerë të flasim se faji kujt është. Ne jemi gjithmonë qingji në raport me ujkun. Albin Kurti nuk e ka kuptuar vetën që në raport me Vučićin ka qenë një qinq. Albin Kurti nuk e ka kuptuar situatën që Serbia po fiton të teren dhe respekt jashtëzakonisht madh në arenën ndërkombëtare në perëndim duke luajtur me kartën e dyfisht në raport me Rusinë. Duke thonë që okay, pak po e dëgjoj perëndimin, pak po e dëgjoj Rusin, dhe ky nuk e kuptonte që kishte hyrë në një situatë tepër delikate, në një konflikt shumë të madh diplomatik, në cilin e kishte futur Vučići.